Kush e gjon rezultatin e sakt 20 sekunda e ka Real Pasin sezonin tjetër. Ne ta bën screenshot dhe 20 sekundat edhe GG. Hajde le të komo na. Po e ti, faleminderit shumë Erian. I të së blenë një gjaj, faleminderit shumë, le të komo na, ju i zotit tome, faleminderit për supportin, ju i zotit. Respekt e kredit. A, dhe katërun shë iki së kë doktor. A, stresi më ka kopë. A, stresi. Stresi for Albania. Dhe më tonë cilë e fitan. Si, si. A, dhe në qëko mona. A, da. 9 minuta. Kur të bonë stop ata. Që e qirë rezultatit. GG. Përfundoj dhe rezultatit dhe me thonë e i këshyrë mi këta le që komonë atë kush po fitan. Një me dzerë për shejikin. Dë me dzerë. GG. Ate kush fitan shejiki a po së kë doktor. Mujnë mu mirë vesh, mujnë me bo dët me full. Po mi atë marak bal me një që e nga fullin, po që me bo Red Bulli. Eta te mbët e shejik Red Bull të asinin. Mujnë edhe me full. Mujnë GG. I kanë. Mujnë edhe me dërzullojen. Mujnë me shtynë që si kom stresin. Që se pranojnë dët. Kupi lusit dojnë, Allah kupi. E vjeti të ardonin privatën. O, sërdela në trenohen. Në nërë që ka është dinjë. Ha, qëti që këna është një kejtë për shaloj. 5 me 0 për shejkin. Gjosh me 0. Qëti mos ofendoni se nuk banë. Nuk banë, qasë banë, zbanë. Gjosh me një. Arë që do një të të mësë e së është i bon. Opa! Normal, dardone ka lip muziken. E unë i ka tilit ku që ze, po qati po ankojnë, po thujnë mi anol zonë. Kështi që, shek, të të me live duke. Gotën atleti, faleminderit dhe shumën. On fire. O shko, o doj, se miri. Ha, dhe le qëka muna. Pablo Babushi. Erian PUBG. Faleminderit shumë ju shtofshit.
most often done it. Most often done it, so no, man. Charles, bounce, bounce. Opa, ta qes me doken. 5 minuta njonin, 5 minuta tjetërin, GG. Fajm dele, qka mo na. Red Bull is a check. Op, hajde, qa ti. Hajde me, fajm dele për mona, të shtu shumë. Let's get out of here, let's ball up. Na redoja tu si Cilirim tari. Na kan beter edhe 4 minuta. Po që fitan GG. I kema 2 loj mas kësaj, dhe më thonë 2 ekipe edhe shkojna me shortin. Qati ma bani Allah në që së mikë për me dhe Pandis shumë për gjithë shka i rujtë zotë i tonëve. Dëmblet me tre. Kapo vëse 4 unë joni. Edhe loja fundit të 97 tukësi vëse MC Luka. Edhe më njerë shpera me shortin njesër është finalja. GG. Më sopni se edhe finalin të më që me po kush pe lunë. Kështë që keni që me po finalin. Ajde. 14 me 3. Rezbudit të aman mungovë në lojnë e parë, pra taj u pishë i iku. O, zemrë rezbud. Si i pëm vëtëmi o të është dhe bëthon. Kanë lujt dhe risat 4 runde dhe bëthon 4 grupe mobile edhe njesër është finalja. Edhe më njerë mas finalës është për emulator. Ska për selit që komon. Ok, leje, që qërë ma në fund të ardhë aty për emulatorët. Edhe një minut në kanë mirë. Kush për në fitan në në shumona. Arë bërë kërë dëf. Falem djetë për on fire. Kërë dëfë, shumë falem djetë. Doktorin i që më bërqepa thujnë kam e fitu. E dhe 30 sekunda. GG 10 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Victory! G. Per Dardonin. Wow.